Mbrëmja e 14 tetorit shënoi natën e dytë të Dancing with the Stars dhe e merrni me mend cili ishte i ftuari surprizë që qëndroi në prapaskenjë gjatë gjithë spektaklit. Po, sërish Donaldi. Aktori nuk ka preferuar ta lërë vetëm as në këtë natë partneren e tij Bora Zemani. Madje ai është përpjekur të kuptojë dhe sakrificat e moderatores, duke qëndruar gjithë natën në majtë të takave. Pas spektaklit, Donaldi ndau një foto ku dukeshin këmbët e Borës të lënduara nga takat. Gjuna shkroi vesha i kras postimit në Insta Story. Nuk e dim sa vërtet Donaldi e ka ndjera të dhimbje, por vajzat jemi të sigur që e kuptojnë më së miri. Kujtojmë se Bora me Donaldi prej disa kohësh kanë rregulluar marrëdhënien e tyre ku për herë të parë u shfaqën haptazi për publiku në Sunny Hill Festival në Tiranë.